like you. I'm famous, famous, I'm famous. I'm famous, famous, I'm famous. Prive po vjen me shumë materiale interesante. Cila është e vërteta rreth Bleona Qeretit në Los Angeles? Në cilin klub me nam në Amerikë performoi ajo? Eventet më me nam në botën e muzikës hollywoodiane. Dream Michelle, Kosova. Edona Reshitaj në tri momentet më të veçanta të jetës së saj. A ka ndonjë përgjigje normale Big Mama në 60 sekonda? Po. Alban Skënderaj realizon ëndrrën për dekadën e karrierës së tij. Susan Thompson dhe John Mask vishen nga Blerina Kllokoqi Rugova në tapetin e kuq të Oscarit. E shtunë po vjen. Ora 19, Prive, emision me Liberta Spahiun.